Sigur se anonçova që në krye të herës do të mund të kem në një lidhje në Skype zonjën Adelina Farici, drejtuese e shoqatës për autonomi vendore. Të falenderoj, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, dje kaloi, u votua dhe u miratua në seancën plenare në Parlamentin e Shqipërisë ndryshimet edhe shtesat lidhur me ligjin për sa i përket të prefektit të qarku. Duket sikur roli i tij forcohet të gjithnjë e më shumë, por nga ana e pushtetit vendor si përkthehet kjo në vetë bashkinë dhe më pas edhe tek vetë qytetarët? Në fakt, ligji i prefektit i cili u miratua dje, ka kaluar një proces konsiltimesh në momentin e të qenurit si draft ligj, ka qenë një draft fillestar me cilin jemi konsultuar ne si shoqatë për autonomi vendore, paralisht me gjithë kryetarët e bashkive kemi realizuar diskutime, dhe ai drafti fillestar ka qenë parashikonte shumë ndryshime, dhe shumë pikat të tjera të cilët nuk u reflektuan pasaj në draftin, ose u reflektuar rekomandimet tona në draftin përfundimtar, pikat të cilat preknin pushtetin vendor dhe në një farë mënyrë ndoshta binin në kundërshtim me ligjin për vetë qeverisë vendore. Në momentin e diskutimeve, konsultimeve, në momentin e diskutimit në këshillin konsultativ, shoqata për autonomi vendore, në përmjet përfaqësuesve të saj, me kryetarët e bashkive, paraqiti një rekomandimet, ku argumentonte qartë çdo pikë, çdo ndryshim e cila binte në kundërshtim me ligjin për vetëqeverisje vendore, dhe të gjitha këto rekomandime nga ana jonë janë marrë në konsideratë, kështu që për sa i përket këtij ligji, i cili forcon rolin e prefektit parë në kundërshtrimin e qeverisës lokale, nuk kemi ndonjë ndryshim, pasi aty parashikohet vetëm ligjshmëria e akteve ligjore nga ana e prefektit, gjë të cilën në fakt e realizon edhe aktualisht të prefekti dhe nuk e pengon punën e pushtet lokal. Edhe nëse prefekti shikon ose argumenton një mos përputhshmëri ligjore, pra pushteti lokal mund të rishikoj ose mund të paraqes përsëri në këshill dhe mund të vazhdoj punën pa u penguar, pavarësisht nga argumentet që mund ngrihen nga prefekti ose kundër argumentet që ngrihen nga ana e qeverisës lokale. Pra e vetmja aty është që konfirmon përputhshmërinë ligjore të akteve normative të marra nga pushteti lokal, gjë të cilën e ka bërë edhe përpara. Megjithatë, pse u pa e udhësht që së fundmi të kishte ndryshime dhe shtesa në këtë ligj për sa i përket prefektit të qarkut, dhe ky forcim i rolit të prefektit, nga ana tjetër, a tregon që në një farë kuptimi decentralizimi i bashkive që doja ty këtu, qoftë duke pasur parasysh edhe ngjarjet e fundit e për bashki specifike? Nuk e mendoj që ky ligj ka lidhje me procesin e decentralizimit. Realisht, ne po ta shikojmë ato pikat të cilat ndryshojnë, pra ndryshimi i këtij ligji dhe pikat të cilat janë shtuar në këtë ligj kanë të bëjnë kryesisht me institucionet qendrore. Pra kanë të bëjnë me institucionet qendrore në nivel lokal. Do të thonë që prefekti ketë një rol më të fort monitorues kundrejt institucioneve qendrore në nivel lokal, dhe gjëja tjetër është krijimi i Komisionit për Sigurinë Publike, dhe kjo faktikisht është një shtesë më shumë për sigurinë publike dhe nuk për sigurinë e komunitetit, dhe realisht nuk është pjesë e funksionit të qeverisës lokale. Qeverisës lokale ka mbrojtjen civile, sigurinë, por ajo që është për pjesën që kanë bëjnë me sigurinë ushqimore, që kanë bëjnë me sigurinë shëndetësore e shumë gjëra të tjera, është kryesisht qendrore, por edhe në përpara ne kemi patur një komision për sa i përket emergjencave civile, i cili drejtohet nga prefekti. Pra gjithmonë kur kemi të bëjmë me një impakt që kalon përtej territorit të një bashkie, futet në lojë roli i prefektit si rol koordinues për këtë çështje. Pra qoftë për sigurinë publike, ne kemi aty rolin e prefektit në rol koordinues, dhe në këtë komitetin e sigurisë publike janë të gjithë kryetarët e bashkive, janë drejtuesit e institucioneve qendrore në nivel lokal, e cila kërkon fakt koordinim dhe bashkëpunim midis strukturave lokale dhe qendrore.
Pas së mbledhjes së qeverisë ditën e mërkurë, ministri i pushtetit vendor Arbian Masniku artikuloi edhe faktin në vazhdën e të gjithë kësaj. Ngritjen e këshillit konsultativ të pushtetit vendor, 11 përfaqësues ka artikuluar, ai ndër të tjera do të jenë nga qeveria dhe 11 nga pushteti vendor për të konsultuar nisma ligjore që lidhen sigurisht me qeverisjen lokale. A jep kjo një frymarrje të re apo ushtron një kontroll deri diku nën presion të kryebashkiakëve që do të mund të monitorohen më shumë dhe më gjërësisht edhe nga pushteti qëndror? Realisht, krijimi i Ministrisë së Pushtetit Lokal ka qenë fakt një lajm i mirë për pushtetin lokal, pasi ishte shumë e rëndësishme të ishte një strukturë në nivelin qendror, e cila do të bënte një koordinim të mirë të pushtetit lokal, do të evidentonte problematikat e pushtetit lokal dhe do të ngrinte zërin ose të kishte një institucion ku pushteti lokal të adresonte problematikat e veta. Kështu që qenia e ministrit të ri të shtetit për pushtetin lokal dhe pasja edhe backgroundit të mirë të tij në pushtetin lokal ka ndikuar pozitivisht jo vetëm në adresimin e problematikave, por edhe në eksplorimin e problematikave të reja dhe dhënien e zgjidhjeve. Dhe ne po marrim në zgjidhje disa probleme të cilët janë ngritur në vazhdimsi nga pushteti lokal, siç është rasti i nivelit të pagave që është në proces dhe po merr zgjidhje në nivel lokal, dhe rasti i Këshillit Konsultativ. Këshilli Konsultativ është një organ i cili është ngritur para shumë vitesh dhe nuk është një organ i ri, një organ konsultues midis pushtetit lokal dhe pushtetit qendror. Realisht, edhe nga ana jonë është ngritur që ky Këshill Konsultativ duhet të përmirësoj punën e tij, të forcohet roli i pushtetit lokal në këtë Këshill Konsultativ dhe marrja në konsiderat e rekomandimeve të pushtetit lokal në Këshillin Konsultativ. Si që unë shikoj një ndryshimin e numrit, në fakt nuk përsërim vetët po e njëjta, pasi edhe në BKM-n e mëparë të Këshillit Konsultativ kemi përfaqësimin 50% pushtet lokal, 50% pushtet qendror, por pasja e disa ministrive të reja automatikisht krijon ndryshimin e numrit, ndërsa risi është futja e grupit teknik pranë Këshillit Konsultativ. Kjo është shumë e rëndësishme në këndvështrimin ton, pasi Këshilli Konsultativ përbëhet nga niveli leadership, nga niveli politik. Por gjithmonë, niveli politik ka nevojë për grupin teknik, për konsultim me grup teknik për një vendimarje. Kështu që unë mendoj që krijimi i grupeve teknike është shumë pozitive. Ajo që do shikojmë në vazhdimësi, besoj mënyra e kompozimit të këtyre grupeve teknike, duhet jetë e tillë që të ketë në përbërjen e saj ekspert nga pushteti lokal, në mënyrë që zëri i qeverisës lokale të jetë edhe tek grupet teknike, për faktin që mos jemi vetëm në vendimarrje, por kemi gjatë gjithë procesit të trajtimit të akteve të ndryshme që vinë tek Këshilli Konsultativ. Pasi deri tani në përgjithësi pushteti lokal pak ka qenë pjesë e grupit punës, më shumë ne prezantohemi me draftin përfundimtar dhe japim rekomandimet tek drafti përfundimtar, por do të jetë shumë pozitive nëse ne do jemi pjesë e procesit të hartimit të dokumentit dhe në këtë mënyrë edhe marrja në konsiderat e rekomandimeve do të jetë ka probabilitet që të merren më shumë në konsiderat sesa në rastin konkret kur ballafaqohemi vetëm me ditën e konsultimit të draftit përfundimtar. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, të gjitha këto ndryshime, fakti që roli i prefektit të qarkut forcohet dhe shërben deri diku edhe si një urlithë mes të zgjedhurit pushtetit vendor, kryebashkiakut që është menaxheri i qytetit, por edhe qeverisjes qendrore, qoftë për politika, por edhe për fondet caktuara. Si përkthehet dhe si do të mund të përkthehet në mënyrën efektive tek vetë qytetarët? Besoj që çdo ndryshim që ndodh, synimi është të përkthehet tek qytetarët në shërbime më të mira, në një komunikim më të mirë, në qeverisje më të mirë, në marrjen e pjesë të qytetarëve në qeverisje dhe kjo lën për të parë me kohën dhe mendoj që realisht koordinimi më shumë këtu është koordinim midis institucioneve lokale dhe institucioneve qendrore dhe dua ta theksoj edhe një herë, është shumë e rëndësishme që u morën në konsiderat rekomandimet tona dhe nuk kemi cënim të autonomisë vendore në këtë ligj të ri të prefektit. E kuptoj. Të falenderoj shumë. Faleminderit ju.